Drejtori i fundit shëndetësor Den Donçev mohon akuzat se ka bllokuar blerjen e firmës së dializave Diamet nga firma suedeze Diaverum. Për këtë çështje dje ish pronarja e Diamet, Vera Ivanovska, ngriti padi penale kundër Donçevit dhe ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe. Drejtori i fundit shëndetësor thekson se vetëm ka paralajmëruar suedezët nëpërmjet letrave dhe takimeve për pasoja të mundshme apo aktivitete kriminele në Diamet, ku sipas tij ka të përfshirë ish funksionar të lartë shtetëror. Nje poveke nastapuavme od pozicija da gi potencijalno zaštitime stranskite investitori, predobirvajki gi deka ke sledi temeljna revizija i dokolku se utvrdi deka imalo zlopotreba na službena položba, potencijalno ta koncesija stanova nelegalna, što sekako ima vlijanje i vrz шведската фирма. Тоа беше единствената наш мотив при овие писма, но ке имате писмата на увид. Пюетја е циља диса херу përserit nga газетарат на конференцен për shtyp кундрej Дончевит иште се а е nje а и dhe а ка лидје ме Зоран Милевски Кичец те акузуари në rastin në reket. E Den Donçev i aktheu të njëjtën pyetje газетарит ku më pas tha se nuk e nje dhe nuk ka pasur kontakt me Кичец. Дали вие се познавате со него, господине? Не се познат, јас го знам од јавноста така, меѓутоа не гледам што е релевантноста на ова прашање. Јас ви кажав, немало никаков обид да се спречи влезот на Диаверум во Диамет. И многу јасно го кажав ова. И нема да дозволам да ме инволвирате во приказна која вие кажувате. Ден Донче фоли дhe për spekulimet se nëse ai dhe Kiçec kanë bërë shtypje që Diamet në vend se Diaverumit t'i shitet një kompanie nga Shqipëria, i njëjti mohoi se nuk ka pasur një gjë të tillë. Pra ish pronarja e Diamet ka paditur Den Donçev dhe Venko Filipçen për abuzim të pozitës së tyre dhe përpjekje për të parandaluar shitjen e kompanisë së saj, kompanisë suedeze Diaverum, e cila u shit më pak se 11.5 milion euro një vit më parë. Nga këto të holla, 9 milion u transferua në një llogari në Monako, parat janë të ngrira derisa zgjat hetimi. Drejtori i fundit shëndetësor sqaroi se prokuroria publike po heton marrjen e koncesionit dhe tërë çështjen. Sipas informacioneve të tij, Diamet nga fondi nga viti 2014 deri tani ka marrë 42 milione 500 mijë euro.